Gar me botën gri, është titulli që ka përmbledhur në një ekspozit krimtarin artistike të ishull heci të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, Recep Selimi, një herit edhe ish deputet i kuvendit të Kosovës. 110 pikturat e prezantuara në Muzeun Kombëtar të Kosovës janë realizuar gjatë kohës së mbajtjes në paraburgim në gjykatën speciale në Hagë. Për zotin Selimi kom dëgjuar dhe ma herët që miret me artë dhe kom pas rasti shopër mes të reproduksionit fotografis, kështu që o ka një befasi e mirë për mua, sepse pozicionin që i ka pas, dhe më në lufta dhe gjitha problematikën tjetër që i ka pas tjetës jo të letën të në tranzicionit ton, specifik të Kosovës, sidomos pas luftës, edhe pozicionin ku është tash, dhe më tonë edhe është një fatë që ky posedon këtë talent. Unë e kom pas rastin të ndëgjoj dhe të këndu, dhe më thonë vërtet është një artist i cili naturisht nuk ka kry fakultete dhe shkollën superiore apo bachelor për këtë lami, po e kom vrej që ka naturisht një talent i ka ato paradispozitat kretë me ken një artist njësër shumë i mirë, po që ka specifik kur një politikan, një luftar, një njëri që ka kontribua dhe onën tjetër me pas këtë fuqi artistike, si që ka paj. Unë i kom analizua me vëmendje punimet e ti, dhe më thonë tranzicionin e ti shpirtrori cili reflekton në punën e ti, edhe i kom pa që muj me thonë që është edhe një farë mbrojtje arti, ku me marë fatin, mu marë njerës me artin, sepse besoj që edhe atje ku është tash ja lehtëson veti, edhe është një farë arti original, është një mënyrë dhe një farë rezistence, është një farë revolte, është një farë gëzimi që i përsëritet atje që ka jetua jetën në përgjësi, se naturisht që a i ka edhe ngritjet edhe ramjet e veta si që kemi të gjithë ne. Ka qenë viti 2016, ku Recep Selimi ka bërë pikturën e ti të parë, ndërsa në 4 vjetët e fundit ka realizuar më shumë se 250 piktura me të cilat a i komunikon me publikum për mes vejprave e të cilat i ka dërguar nga Haga. Dhe është bashkëshortja e ti, Shqipe Selimi, ajo që ka dërguar pëlhurën e bardha atje, ndërsa e ka sjellë në Kosovë të pikturuar me ngjyrat e hedhura në pëlhur nga dora e Recep Selimit. Uthëheqës i luftës lirëmtare të Kosovës, jemi mësu të shojmë ndryshe dhe në këtë rast shojmë një ekspozit me një tem ose një tem të caktuar, e përcaktuar nga vetë artisti dhe të cilën e shpalos në një ekspozit të larmishme dhe këtu e shet që me të vërtet më bëni përshtypje kjo se një vepër të marrësh të analizosh se cilën veç e veç ka një histori brenda dhe kjo histori e brendshme e ti reflekton në të gjitha veprat e tjera. Duke u nisë nga një pikturë në një pikturë tjetër, ka atë të brendshmen e ti të cilën ai e shpalos jo në të gjitha veprat në mënyrën më profesionale të ti, mirë po në një pjesë kryesisht të madhe të këtyre veprave janë të punuar edhe profesionalisht, ashtu që është di t'i punoj një piktor ose një artisti kompletuar për të arritur ose për të bërë një ekspozit të tillë. I njohur si 10 UÇK-s, ekspozita përmbante edhe pikturat realizuara me numrin 10, një herit se cila piktur shënjon të vullën artistike të autorit R10. Për mes pikturave të ti, Recep Selimi, ndër të tjera, shpalosa dhe dashurin dhe historinë të kaluarës së shtetit ton, duke u frymzuar nga trashëgimia e pasur shekullore shqiptare. Kështu që është mirë dhe është një pasuni e këtyre njerëzve që i bini artë ndryshe për i neve që jemi, e ndojhere, dhe më thonë, janë edhe shumë fuqishëm, si që është Zoti Selimi, une do t'jem shumë e shkurt këtu. Faleminderit për punën që na ka dhënë, sepse është një farë historie krijuar për mes artit, e cila si do të qoftë e materializon artin e Kosovës,
specifika e ti, dhe më thonë përbomja e ti, të gjitha ato komponente që ai i ka absorbua për më nadhon neve këtë artë si reflektimi ti. Kështu që ju uroj shëndet dhe ju uroj lirim sa më të parë të vjen të ne, dhe më thonë të na sjell artë tjetër ndoshta edhe shumë më të gëzushëm edhe më të kompletuar, dhe më thonë edhe që flet që ka një koncept kritë ndryshë. Nuk është vetëm piktura ajo që e shquan botën atij artistike, sepse Recep Selimi ka shkruar edhe poezi, e të cilat janë bërë edhe këngë të njohura. Ekspozita vetëm sa e ka zbuluar dhe dëshmuar talentin e tij artistik. Unë mendoj që e ka gjetë mënyrën më të mirë të mundshme për të shprehur diçka që ndoshta edhe nganjëherë nuk t'i vetë mundësia për ta shprehur dhe mënyra se si ky artist e shpreh ose atë të brendshmen e tij e ka gjetë këtë mënyrë ose këtë kohë për të cilën ja ka kushtuar gjithë këtë aktivitet që ne jemi duke e parë ose që jemi duke e shijuar dhe këtë nëpërmes gjithë këtyre veprave ne fillojmë të njohim edhe më shumë këtë artist në aspektin edhe të asaj që ne nuk e kemi njohur më herët. Kjo na bën të ndihemi edhe ne të tjerët që pak a shumë e përcjellim punën e artit dhe mënyrën e analizave të veprave në përgjithësi. Unë prapë do të kthem te ajo që jo të gjitha veprat, mirë po një pjesë e tyre janë vepra të cilat ja vlen për me u diskutu. Përveç diskutimit, ja vlen edhe që të jenë pjesë e një koleksioni, qoftë edhe koleksioni privat të ti, qoftë edhe një koleksion për cilën mund të je pjesë e koleksionit shtetit. Uroj që kjo ekspozit të gjejë artistin të jetë vetë pjesëmarrës në ekspozitën e radhës dhe shpresoj që të ndodhë kjo sa më shpejtë. Libri për jetimeve i vendosur në hapësirën në hyrjet e ekspozitës ishte i mbushur me vlerësimet e larta për veprimtarinë e Recep Selimit.